Për këtë që themi, kemi edhe hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton Buhariu, Muslimi, Tirmidhiu dhe Nesaiu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, interesant është e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam metodat e të folurit i kanë ndru. Ndonjëherë drejt për së drejti u është drejtu, ndonjëherë e ka fillu biseden me shembuj, e ka shembullu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me diçka që njerëzit ta kuptojnë më mirë. Ja, për shembull, këtu e kemi hadithin ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u është drejtu besimtarëve dhe u thot: si thoni nëse dikush prej jush para derës së vet e ka një lum dhe në atë lum hyn dhe lahet 5 herë në ditë, a i ngel ati ndonjë lom? Të gjithi thanë, jo ja Rasulullah, nuk i ngel as një lom ati. Atëherë, pasi që vetë dëshmuan, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, njashtu, nëse ju i falni 5 kohë namaz, e pamundur është që njeriut besimtarit t'i ngel ndonjë gjuna. Kuptohet, flitet për gjunahet e vogla. Këto, kur jemi edhe kur i potencojmë gjunahet e vogla, ne duhet të dim se besimtari si zakonisht më tepër mund bëj gjunahet të vogla se sa të mëdhaja. Se të mëdhajave u largohen, apo u kinadroj, apo duken ato. Dvjedh, është edhe mbara, është ashtu edhe turp është. Ndërsa gjunahet e vogla, ato, do të thonë, ina të mbushur krejt. Ja shiqimet për shembull që i bëjmë në për rrugë. Ka të shkojsh, në dhomat tona, pa dhe në dhomat tona, edhe ati ku rrim, edhe aty kemi do të thënë harame. Televizorin e ke para. Të familjes për shembull që janë aty në forma të ndryshme, që nuk ke të drejt në atë mënyrë t'i shohësh. Dhe kreto janë gjunahe të vogla. Pra, Allahu xhaleshanu e ka bërë që me faljen e namazit të çlihen gabimet e vogla që i ke bë, bie fjala e ke fal drekën, t'jen fal gabimet që i ke bë prej sabahit deri në drekë, të voglat. Përsëri e potencë, por të voglat shumë kemi ne. Shumë kemi. Tepër kemi, jemi të zhitur deri në fyt me gjunahet të vogla. Edhe kështu me radh, prej dreke, kur e falë 100, prej drekës, që ke bo deri 100, edhe kështu me radh 5 kohët e namazeve. Edhe gjumaja prej gjumon tjetër është shlyjes e gabimeve, që i bëjmë ne, kuptohet përsëri të vogla. Për çfarë arsye? Allahu xhaleshanu kështu e ka bërë. Për arsye se namazi e ka vlerën shumë të madhe. Pra namazi është një faktor që edhe ne i shlyn gabimet neve. Bile edhe çdo gjë që ka të bëjë me namazin, shlyjes Allahu xhaleshanu e ka bërë të gabimeve tona. Edhe abdes kur marrëm, abdesin më tepër është për namazin, ashtu? Më tepër. Edhe abdes kur marrëm, po e ka bërë shlyjes të gabimeve. Pse? Pse ka të bëje me namazin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shembull kur e lan fytyrën gjatë abdesit, edhe pika e fundit kur bie me duke e la fytyrën, pika e fundit e ujit, thot bie me pikën e fundit të ujit, bie edhe pika apo gjunahi i fundit që e ke bë me fytyrën tënde. Apo krahun kur e lan e njëjta,
pike e fundit që bie apo fshihet, shlyhet, gjunahi i fundit që e ke bo për shembull me dorën tënde apo me krahun tënd edhe kështu me radhë.